Mbledhje e kuvendit kombëtar dhe vendimet që pritet të marri kanë qenë objekti diskutimeve dje në emisionin Çimpeka Live. I ftuar në emision ka qenë edhe deputeti Ervin Saljani, i cili ka mbrojtur tezën se kuvendi nuk do të marrë vendim për Lulzimbashën dhe se vendimi i statutit nuk mund të ketë fuqi prapaveprueese, por ndërhyrja ishte deputetit Arben Ristani, i cili sqaroi të gjithë procedurën dhe rrezoi këtë tezë, la pa përgjigje deputetin Saljani, madje duke shkaktuar edhe pauzë në studio. Kryetari i Partisë Demokratike zgjidhet me një antar një vot. Një antar një vot janë po shkarkimi nuk bëhet me një antar. Shkarkimi bëhet nga Këshilli Kombëtar nëpërmjet një mocioni që kanë kuvendosur. Nëse ndryshon statuti, nëse statuti, nëse do ndryshon statuti, më lër vërgjim nëse statuti ndryshon, kalon filtrat. Se ka filtra. Kalon filtra përsëri, përsëri. Ndryshimet e bëra në atë moment nuk kanë fuqi ligjore prapaveprueese. Ju e dini këtë apo jo? Atëherë, kuvendi ka kompetencë deri të shkrijë partinë. E ka kompetencë të shkruan statut. E thash këtë jo se do të ndodh, por për të thënë gamën e gjerë të kompetencave që ka kuvendi. Mund të zhvlerësoj çdo rregull të mëparshëm dhe të vendos rregulla të reja për mënyrën se si do procedoj partia më tutje. Pra e ka këtë kompetencë. Po. Saljani? Qoftë se keni replika për kundërshtim me këtë që thotë zoti Ristani? Ha, mos thuaj se po më e fjalën, thuaj tani. Mendon ndryshe, s'do no comment si zoti Shehe apo si e keni? Unë qëndroj të gjitha gjërat të dakordsuara. Një tjetër temë debati ishte edhe vettingu i politikanëve, ku deputeti Ervin Saljani mbrojti propozimin që vettingu i politikanëve të bëhet nga SPAK, teksa u përball me argumentet e gazetarëve Peka e Abilekaj, sepse ky organ nuk mund të kryejë vettingun. Gazetari Anton Abilekaj rënditi të gjitha dështimet e SPAK, ndërsa argumentoi se nëse Rama dhe Basha janë në një marrëveshje, ajo do të jetë për PD-n më dëmshme se 2017-s.